Një person humbi jetën ndërsa një tjetër mbeti i plagosur mëngjesin e kësaj të enjtëje në Durrës dhe Fier. Aksidenti më i rënd ndodhi në qytetin Bregdetar. Një 59 vjeçar që po lëviste me motorciklet u përplas me një biçiklet dhe si pastoj e humbis të kontrollit, ai mori plagë të rënda. Ngjarja e dytë u regjistruar në aksin Fier-Patos, ku një 25 vjeçar mbeti i plagosur pasi makina me të cilën po udhëtonte humbi kontrollin dhe ra në një kanal. I lënduari është Adriano Salia dhe ndodhet nën kujdesin e mjekëve jashtë rrezikut për jetën.